na jep detajet nga tereni. Fëllënza, përshëndetje. Po, atëherë Dori, përshëndetje për ju dhe për të gjithë ata që shoqërohen me emisionin Mesditë, siç e përmendët edhe ju ndodhen këtu në qytetin e Prishtinës, konkretisht në afërsitë të stacionit të autobusëve të këtij qyteti, ku edhe kjo pjesë është prikur po e them ashtu nga vërshimet si pasojë e rrjedhjeve të mëdha të shiut që kanë kapluar vendin. Mirë po, ajo se çfarë vjen të përmendim është se deri më tani situata tani po duket e qetë, mirë po nuk ka qenë kaq e qetë edhe mbrëmje dhe mëngjesin e ditës sot me kjo me që shiu i cili ka rënë gjatë gjithë natës, po e them ashtu ka vështirësuar qarkullimin e veturave, mirë po edhe qarkullimin e qytetarëve në këtë pjesë të shtetit, mirë po edhe në pjesë të tjera të vendit. Aktualisht përderisa ne po ndodhemi këtu, kemi parë edhe ekipet emergjente duke intervenuar, po e them ashtu për të sanuar problemet apo dëmet të cilat mund të shkaktojë edhe ky shi. Kemi parë që busetat e qytetit në disa rrugë të qytetit janë hapur për shkak të po e them ashtu ndoshta grumbullimit apo papastërtive që kanë mbledhur ato dhe ka qenë e pamundur që ta thitin shiun i cili ka rënë. Aktualisht ndodhem këtu në afërsitë të stacionit të autobusëve, ku po e shohim që edhe veturat po e kanë po e them ashtu më lehtë qarkullimin se sa që ishte paraprakisht në mëngjes. Andaj e lut edhe operatorin Delis Adikaj të shoqëroj pak me pamjet. Po e them edhe një herë po e përsëris që gjendja nuk ka qenë kaq e qetë mëngjesin e sotëm dhe as natën e mbrëmshme, por mund të themi që nuk ka qenë vetëm Prishtina, po e them ashtu e kapluar nga vërshimet. Vërshime ka pasur edhe në disa pika të tjera ose qytete dhe fshatra të tjera të Kosovës. Mirë po, ajo se çfarë vlen të përmendet është se po e them ashtu të gjitha komunat kanë treguar se ekipet emergjente janë dalur në vendin e ngjarjes dhe po përpiqen maksimalisht që për sigurinë e qytetarëve, që siguria e qytetarëve të jetë në nivel. Po e përmendi edhe komunën e Prishtinës, e cila ka apeluar qytetarët për kujdes të shtuar gjatë lëvizjes, duke u bërë një ashtu thirrje të shmangin zonat e përmbytura edhe të raportojnë çdo situatë që paraqet rrezik për sigurinë e qytetarëve. Ky apel vjen si pasojë ose si shkas, po e them ashtu që Instituti Hidrometeorologjik ka bërë thirrje që ka treguar në fakt dhe ka paralajmëruar që mund të ketë edhe vërshime lokale si pasojë e rrjedhjeve të mëdha të shiut që kanë kapluar vendin. Përderisa ne po qëndrojmë këtu, kemi parë edhe vetura, po e them ashtu që vërshimeve që ka kapluar këtë pjesë. Aktualisht këto janë të dhënat e fundit që ne kemi nga qyteti i Prishtinës, pra e dërgoj linjën tek ju në studio nëse nuk keni ndonjë pyetje. Nga ajo që po shohim, po, duket se tani është pak më e qetë situata, megjithatë dallon në pjesë të ndryshme të kryeqytetit, ndoshta në pjesë të tjera ka edhe më shumë dhe gjendja sigurisht është më e rënduar, megjithatë apo vrehen kolona më të gjata, më të shtuara, sepse e dim se zakonisht kur ka shi, Prishtina përballet me kolona të gjata pastaj. Po, atëherë Dori, si që përmendet edhe jo aktualisht, këtu nuk është se po vrejmë në ndonjë fluks, po e them ashtu të veturave të mëdha, mirë po përgjatë rrugës sa ne kemi qëndruar në disa pjesë të tjera të kryeqytetit, kemi parë edhe kolona të shumta, mirë po edhe vërshime në pjesë më të mëdha. Vërshime më të mëdha e kanë fjalën në disa zona të tjera. Mirë po e dim, kemi ardhur po e them ashtu pikërisht tek stacioni i autobusëve, sepse çdo herë përsëritet një gjë e tillë, po e them ashtu, në çdo moment që fillon një shi, po e them ashtu me intensitet më të lartë, kemi parë që kjo pjesë bllokohet, po e them ashtu dhe qarkullimi është i vështirë, apo mund të themi që ka pasur raste kur nuk ka pasur qarkullim fare të veturave në këtë pjesë. Qartë. Fëllënza, të falenderoj për të gjitha këto informacione që na dhe, sigurisht nëse do të ketë të reja të tjera, do të lidhemi sërish për gjatë këtij transmetimi të direkt, sa do të jemi deri në orën 14. Megjithatë, siç e tha edhe kolegja Fëllënza Krasniqi, edhe Komuna e Prishtinës ka bërë apel për kujdes tek të gjithë qytetarët, duke qenë se janë shkaktuar vështirësi të shumta, telashe të shumta për shkak të vërshimeve, e përmenda edhe më herët që në disa prej qyteteve të Kosovës ka ndërprer edhe energjinë elektrike. Megjithatë, gjatë këtij transmetimi të direkt do të jemi